No, nuk e mai men. Së dim. Së dim. Sa të bëjnë për rënimin tatë që kanë mjullë perden? Së dim. Në i loj. Gjukja ma Romeo. Po, bra. A të të bimë se që të bimë. Gjukja ma Romeo. Se që të bimë se. Qa do bëjmë? Kemi qa bëjmë? Ha? Kemi qa bëjmë të? Jo, s'kemi qa bëjmë. Sfeturoj do të më këtë... Qa? Të lidin këtë Gracianën, sfeturoj do. Vez do atë mene, po të e po ma shpisi. Qa, mi hajtë se lam lam, redhëm puqi puqi. Në që ne, dhe më në trinë klasin. Pa. Si se kënë një gjithë, në e kështë e bëna i vez. E di, edhe unë, atë e po vendoja fix të një. Qa të hajmë? Fix. Ose kemi suflaqin, kërëm suflaqin. Da, am qep. Si kemi fjetër dhjene qep, më zonë. Era qep. Ska i gjërë. U qep më dhjeme, qep. Ka dhe zemë. Qel bu me qep. Ka gjithë një më zonë, ka dhe dhe dhe. O, sa më përqen vetë. Dhe të duash dhe. Si po zdesh e vetë, kështë do të dojë. Në fakt, është vërtet. Dhe shpejt Instagramit. Da. Me teori jemi gjithë me shpirt, që atë olim? Që atë olim me teori jemi? Mosh. Mirë, mirë. Mirë që nga. Jemi mirë me teori jemi. Me teori jemi, po, jemi 10. Këtë praktika, vëse? Që dojnë që? No, nuk është vërtet. Nuk është vërtet? No. Si që nga vërtet? Së është vërtet, nuk jemi, jemi super, është i qakap. Bravo, ke baby. Po, më është bëves, të merë. Bravo. Të merë. Me si kur dalë, zdo egzistoj ma. Kush me e ke kap bima? Do jetë, do jetë, Hugo. E pi makine piku domë, që të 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 Sa kote ka futa e glan, sa më kanë dhimë ato fletë që mi shubrosi ashtu edhe. E dje pas. Sa më kanë dhimë ato fletë edhe. Unë një punoj të një pjerë të trurin. No, no, është... Pjerë të trurin për të bëjnë gjithë bugur? Edhe në ditë që më vjen një natë mua. Nuk duha të bëjnë. Zemër, je komodi ashti, dhe ullë është ti. Super komodi më një. Po pësës shtrio. Qa të dhirë atë, qa të dhirë atë. Kuptan, aty mërë dhe i natë. Si? Kanë drejtë të tjerët? Pa, i doli lafi gjithve. Ti ja fut kota, ti se ke parë me mua, dhe ti e di që kanë drejtë tjerët. Qa për të regu mu? Po mirë, pra mirë. Okej. Që nësë është një gjithë zbulove të anit ti e dhe nuk... Po mirë, pra mirë. Më mërzita. Dhe nuk... Nuk e dija. Për që më mërzita, më shpirt? Po mirë, qikë më mërziti. Pse? Për që të mërziti? Po, shumë mirë. Aja zdo të prishim e duke, ke pa? Jo, jo, se e prishim. Po, pra, po, më tem qa po thot dhe qa shikoj. Po, gjithë të janë faj, po, në përën ka faj. Ishë një për më duke shumë, më dhe më zë të jafë. Ishë një për më duke shumë, më dhe më zë të jafë.
Më drita e vogël. Dërshumë. Në do të gri. Kaj që po të... A përshë në i vetë? Pa, ja. Këta më të e gjimë? Pa. Sa të shkoj, sa të hapet, apo s'po hapet? Nëjse. S'pjallë. Sa jemi knashtje? Sa jemi knashtje? Po, vëllë. Qëllirim total. Sa të kemi bënaj tur, pëllë? Jo, me qa? Qa të turbi? Kër është tri, më është pyrë? Ja. Ha? Ka që ja uqaj mëndje publiku tani që në ndje s'kemi... Kemi fjeto, kemi fjeto, ajtë qeto. Super gjumë top! Jo gjumë e plako. Kërë e gjumë, jo gjumë. Që thonë, mos kemi bërë në nga. Jo. Sëmbaj. Jo, më të vona, wow! Jo, knajshme, knajshme. Sa kam qesh me atë Francesca në dje. E i Francesca njësh. E kam seriosisht. Jo, për zotit. Ate për ka fja njeri më të bukur. Bukur. Që kanë koni për mi. Ue, që e pa parë, për qa fo e bëj. Ua, jene super, zemë. Qa njeri ju? Pa, super njeri. Shikon, në njerë njerës nuk janë si shduke. Pa. Nuk po talëm. Jo, për prasu s'po talëm. Yes. Rinde për qa fo e fanderit. Numër njësh për pia. Ska lini me ka të bëj me njeri unë, ka të bëj me njeri unë. Kënaqës. Sa shqiptare, sa shanglezët e ti. E ka stilin. Qa po shqefë e zemrë? Iq kam shqefë e fut durët. Do të fut... Jo, kam shqefë e fut durët në gjepa. Nuk është atë. Maroj. Po? Ok, e ka pa. Më përqen. Zemrë lesë duar zbulur. Po ti duar t'i keshë në bukën? Jo, jo, nuk është... Absolutisht, unë i dashurit duart e mija, si pianiste i kam. No, no, më duartë e pianistës nuk është janë të bukra, se më dhejtë. Janë shumë bukra. A shumë thua, të ka vëna pianista, thua, në kërë i ke duartë e bukra. Ta dështi? Në Itali, po. Dhe... Dhe më pëlqenë, po më pëlqenë tifus edhe këtë tjera të kështë. Shumë e zemë, bravo. Këtë tyrë përshemë, tifus dhurët. Vazhdo. Tifus dhurët. Vazhdo. Vazhdo. Mos hapë. Mësë kash, mësë. Mësë kash, mësë. Iti edhe fajt, në prejmë kam fajt, fajt. Në dhe në profetorit. Në kom e dërë ma... Qindi për më duke shumë... Kut jenë sonte? Fajra, no. Adi më mirë, në e bitë që ki interesante, kush do qëpë. Thot Juli, kene së arbri dhe ori. Ledioni, ndoshta. Kushtë të vjen dhe Ledioni? U super. Kam që t'ja më faj, faj, fëtari për fëtari, për dhe do më që një për më duke shumë, a më dhe duze t'i hajë, për dhe një më dosën. Qa vatë? Ja më faj, faj, kam faj, faj, në në realitetë, një më dosën, ndaj, ndaj. Sa më këngelte, duze t'i dhe sepa, lartë poshtë? A, më t'ka fëshon, ha, më... I qikë, të në kapë. Qa stresit ka rëna? Ja, qa stresa. Të është këmë pizkojnë, më ka fëshonë një kontrolin. A shua? Më pësa burë. Edhe mu, macaron, kafshimi dhe pizkimi e urej. Është komplet atë rusë. Bezdi, dhe. Po, në mamë bezdi, dhimi e bezdi, po. Dhimi e kodës, kurse, dhe. Bëjnë e një gjithë. Êshtë skandaloze, edhe unë u rej. Desu për ty, o të dash. Në mos më forë t'je shnosht. Kjo që ndër të gjithë. Në. Jo të kjo që ndër të gjithë. Jo të gjithë. A, ka e qështë. Ko. A, ka e qështë. A, shua. A, ka e qështë. Ka e qështë. A, e jullë. A, ka e qështë. Ti t'ja vën faj, faj, për nëmë prejmë vën faj. Dhe ti mos bëtë teste. Me, s'kom bërkur teste. Po bëj teste të një. Që po, ke po. Sa dush, sa dush. Qa teste që janë të për të dhe që? Që po, ke po, 100 teste ke po. Po, jo me që teste shkam bërë. Po, po, po. Dukët kërë, ke gabim. Ke gabim.
Tani mund ta kthej në test për shkakun. Pap pap direkt me sekondë. Po s'ka ne. Si kthej? Si ha. Test, nuk kthej në test. Jo, kjo është test. E kthej unë në test. Unë e kthej boja te. A, nisi është puna? Kthej. A, drama. Ai është test. Ai nuk është test. Pse? Po nuk është, nuk është test. Ti thjesht mërzitesh edhe kaq. Vai, vai, no, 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 no. Gjilika, gjilika! Mas me gjilika! Së po kam vërë, së po i të rojtë atë marë. Ja, ja, u gjujtë. Oke, si kam të mjatë. Si si ke të mjatë, si si ke të mjatë. Oke, s'ka që. Si? Iku. Së po i të rojtë atë marë. Qa? Ja, un faj. Shkojmë atje, plimi gjo. Po. Stres. Mi stres shumë abet kot. Që nga lavanderia, që nga tjetra, që kjoj tjetri. Ja, më abet e koti. Lëvizja të shpëruara. Si vati ma zhubro si fletën e dhe. Një kutruri atje. Një kutruri atje. E di, po bravo, e majte. Një kutruri atje. Po sot dhe shumë mirë. A te dona është, ti të shpërthesh, të shpërthesh dona. Te këty donë të shpërthesh, lujtja menë që do jetë kur të mos të kesha, si lë reaction.